Odet. Unë me ka dëmtu ti të me dhe parë, shtetorë. Misti ishte. E kam riparu, me gips, Mihal, sa mos mu pale qafën se kja ka nuk e mbletë. Ma në shive, vetë, se ashtë. Ma në shive vetë, nuk kam që ka. Ashtë, në në thunë, ashtë po për nukë. Futu për. E, shive, shive. Ta punë, punë. Ta punë, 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 punë. Ta punë. Si, da të vonë e një qarë, një fundë në bërë, një shirë. Një shirë dhe tjere, një shirë dhe këtu. Shirë dhe onë është, na, është qa, kalonë, kolonët. Mungë ka thua është babë në ushme. Kanë ardhë dy vete. Kam i plakë, të kam kaq ndjenjë për makinë. Unë për makinë. Kja, shive atje ke qoshe, shive atje, filmoj e gjithë kumuni, kja është në marume. Ashtë bon 19. Ashtë po kolonë, pa gjithë shpi me tjeko. Tjeko nga në ljudi, kam i paru, që me u një mana, o këtu sjetër, unë jetoj me qatër. A qatër të më kanonë, po, Makin. Përshëndetje. Ne makin fare. Kaç, më di më shumë. Zonë në bosh, dëgjoj.